Presidenti Rugova e bëri bashkë gjithë popullin e Kosovës rreth kauzës për liri, pavarësi dhe demokraci, kauzë kjo që është akoma e gjallë dhe është jetësuar për shkak të sakrificës së madhe të popullit tonë, luftës tonë çlirimtare dhe ndërtimit të aleancave me aleatët tanë strategjik brenda familjes euroatlantike, aleanca këto që i ndërtoi presidenti Rugova me një vizion të pashoq. Vizion ky i cili edhe sot mbetet dritë udhërrëfyese për gjithsecilin prej nesh që e dojmë Kosovën akoma më të fortë dhe e dojmë Kosovën të integruar në strukturat euroatlantike. Falenderoj shumë presidentin Osmani për këtë ceremoni që realizoi për nder të presidentit historik të Kosovës, presidentit Rugova. Faleminderit shumë zonja presidente për gjitha këto aktivitete që i ka organizuar për ditën e sotit.